Sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme, Qiriako Qirko, ka hedhur poshtë dyshimet se po kërkohet të largohet prezenca e OSPE-s në Shqipëri. Në një intervistë për shqiptarja.com, Qirko shpjegon se shkresa e nisur prej tij disa ministrive, ku kërkohej informacion mbi projektet e OSPE-s në vendin tonë, synon vetëm të inventarizoj projekte dhe marrëveshje dhe në asnjë mënyrë nuk ka për qëllim të kurrjen e misionit OSPE-s. Për para një javë, Këshilli Ministrave ka miratuar një vendim për marrëdhëniet me jashtë. Dhe rolin e Ministrisë që jashtë në marrëdhëniet me jashtë. Në këtë kuadër, Ministrisë jashtë ka një rol kyç. Koordinus, bashkëpunus, ndihmues për gjithë institucionet shtetërore. Kuptoj. Dhe pikërisht vetësuar mbi këtë vendim, për këtë rol që jep Ministrisë jashtë, Ministria jashtme ju ka adresuar gjithë institucioneve që fjallë vjen në Italinë që projekte shkeni në vazhdim, qarë me ndoni për të ardhmen, qarë me ndoni se nuk shkon mirë dhe qarë me ndoni se duhet përmirësuar. Do më thënë në mënyrë që të marim direkt në burimi nga institucionet atë informacion, material nevojshëm që vetë në vërtojnë politika tona për këtë qështje. Pra për bashkëpunimin me një vot, apo dhe me organizatat shqiptare. Por në shkresën dërguar ministrive është përdorur termi të kurrje, duke lënë vend për dyshime. Më kanë ardhur një vëndak kështu për pikërisht me këto tematikë që thash, për gjithë institucionet e kështu mëra, dhe më thonë që ka një për rishikimin e statusit të OSPE-s, absolutisht nuk ka të bëjë, ajo është një frazë parazitare, që tash, njerisht nuk e kam parë me vëmendje se pa tjetër do ta fshija, por qëllimi i kësaj shkrese dhe tjerave ka qenë pikërisht ky, detja ose më sakt inventarizimi i projekteve, marrëveshjeve që kemi me institucionet. Nuk kanë të palë shumë palë se çu merat. Shkresa e dërguar për OSPE-n nuk është e vetmja sipas Qirkos, ka edhe shkresa të tjera drejtuar institucioneve për marrëdhënie me shtetet apo organizata të tjera. Për OSPE-n kuptohet dhe dërgojmë KQZ-s, Ministrisë Brendshme, Ministrisë, institucioneve tjera që kanë situash bashkëpunimin me vëndet e tjera, janë adresuar në pas të objektit që ka çdo ministri. Se, do të thënë, sepse rishikimi i statusit të një organizatë, e para nuk bëhet me shkresë. Dhe nuk bëhet me të forë, do të thënë. Dhe mua vjen këtë që pas ka marrë të projektinacioni krejtë, s'ka të bëjmë e fejtë dina të shkresë.